Ndas kush, po s'mundesh me ditë sa pa ankara më të mbledh. Ç'është mundur me ditë? Po e famo gaz që to na mundesh me ditë sa qesën qytetarët. Ë? Ku e din ti sa qesën qytetarët në fund? Jo, jo, un po thon ku e din, un ç'sem po e kontestoj. Na nuk e dim sa. Ç'është se po ditë zoti pasarizi po thon mundet me ditë. Ne nuk kemi sartësi se sa para do të shkojnë për mbrojtje. Po është plani bre, komandanti e përmendi planin deri në 2027, ai plan është besoj që është i detajuar me edhe me financa, edhe me burime, edhe me destinime, edhe sa dronë kemi ndryshuar situatën. Edhe sa janë mbledh vitin e kaluar, edhe sa kamiona janë ardhur, mjete ushtarake, domthonë plani është, nuk besoj që kryeministri i një vendi siç është Kosova del edhe e thjeshton ambasadori në fond aty në llogari nuk është. Ja çaqe thjesht se besoj që ka koordinim edhe me presidentin e Republikës, vizita e presidentes në Turqi, vizita në qendrën e Drame, para planifikuar, ka pas vizita, vizita e presidentit, po dëgjoj. Po ja pse ndodhi tash pra, pse zgjo para 3 muajve? O ajo ka jo jo ka se para çka do bëhet për një javë. Vizita çaqe nuk bëhet për një javë. Vizita në qendrën e dronëve në Turqi, nuk është rastësishme, nuk është kurtuazie, është kogja me një lloj koordinimi të rëndësishëm që për Kosovën është shumë rëndësishme pajisja me dron. Ne duke të mi pajis kemi inicu vitin në kaluar me dron nga Amerika, tash edhe me këta dron që po bëjnë kërdinë në mbi ushtrinë ruse. Nuk e kuptoj, nuk e kuptoj ku është qëllimi kësaj që po e thua. Se ke këto i thamë, po do me kuptohemi, po do me kuptohemi. Për sëritëm që pensë herë. Po ku nuk do me kuptohemi, ki probleme kuptohu. Po shpjegoma, shpjegoma, planifikohet fundi. Çka do me thonë fundi? O nuk mundem me ditë personat thash. Ja të marrim nga qeveria, çndrimin e donacionit. Me lusë sot është aktivizuar fundin tim. Donacione. Kush sa ka rahmet me dhon? Ah, ja po analizoni me rahmet kjo nuk shkon. Po nuk bëhet. Me rahmet nuk shuar atë dorë, nuk bëhet kjo, ja. Ja po po zbaj gol. Me rahmet zbot kjo. Zoti syla. Nuk bëhet sigurisht. Dinika i kërkoi buxhet shtesë, pse mos ndahen.